Haxhi Ali Mehani u lind në Kosiq të anës së Malit me 1949. Portreti i tij është karakteristik në vete, sepse nga fytyra e tij rrezaton një mirësi. Është tejet e njeri modest, i matur, mikpritës, me një shpirt që të bën për vete në takimin e parë. Ka një mirësi në vete, ato që e njohin e vlerësojnë si një njeri të pashoq, çdo herë i gatshëm të ndihmoj njerëzit me mundësit që ai kishte, njeri i papritueshëm. Rrjedh nga një familje fshatare që kryekput është marrë me bujqësi dhe blegtori. Prindrit e tij, Bajrami dhe nëna Bejaze, rritën dhe shkolluan 6 fëmijë. Aliu është djalë Hasretit me 5 motra. Si gjithë bashkëmoshatarët e tij në atë kohë, edhe protagonisti i këtij emisioni ka pasur jetë të vështirë, të shoqëruar me skamje dhe plot vuajtje. Të gjitha këto i kanë tejkaluar duke pasur besimin tek i madhi Zot, se me punë dhe sakrifica do t'ju vijë edhe ditët më të mira, më të bukura. Miq të dashur, përshëndetje edhe nga një emision i ri Portreti, pra me një tjetër protagonist. Kësaj radhe jemi fokusuar në Kosiq, pikërisht kemi të bëjmë me një pris fetar, i cili tani ka 70 vjeç, ka dalë në pension, plot 48 vite ka shërbyer komunitetit musliman, pra komunitetit këtu në anë të Malit, ka qenë imam në Miell, dhe bëhet fjalë vërtet për një person i cili ka një autoritet, gëzon një autoritet të madh në anë të Malit, dhe padyshim që kjo ishte edhe arsyeja pse ja kemi mësyer pra shtëpisë së tij. Unë shpresoj fort që me bashkëbiseduesin ton sot, përveç që do të flasim për aktivitetet e tija fetare, do kemi edhe çfarë tjetër të flasim dhe ju të dëgjoni sot nga imam Ali Mehani. Përshëndetje. Faleminderit. Bismillahirrahmanirrahim. Falenderoj Allahun, Zotin Xheleshanuhu, krijuesi i botës së gjithësisë. Ju falenderoj edhe juve që keni ardhur dhe në kujdesu për të bërë bisedë të arsyeshme për punën time, për jetën time, si e kam shërbyer dhe si kam punu, edhe si kam rrit dhe të ky qëllim, në emrin të Allahut, në emrin të familjes time, mbajtjes së familjes time, edhe të gjithë xhamatlive dhe koshis time. Jeta ime, kur e kena fillu jetën si fëmijë, ka qenë jetë shumë e thjeshtë. Kena jetu një fshat, si gjithë fshatrat, por me jetë shumë ekonomike të vështirë për atë kohë, edhe kena qenë jo vetëm një unë, por kena qenë gjithë fshat, që gjithë njerëzit kanë qenë barabartë në atë kohë, dera që baba jem, Bajrami, dhe nëna jem me Bejazja, ju kujdesu shumë për jetën tonë, për edukatën tonë, për mimajtjen tonë, edhe unë kam pas fat me kanë vetë një vlla, por me pas 5 motra, a njëna motër ka lindë shumë ma vonë, e atë i thoi kije, kur kisha unë në medrese, vitin e 4, kështu që në shkollimin e parë, fillestar, e kena banë Miell. Mësues ka tjerë në koha ka një farë Manush Kasneci, ala gjallë ashtë. Po, jeton. Edhe jeton ala. Ne ka mësues sa Nasradini ka kanë si vullhet si shkollës Miell atëhera. Shkolla e Miellës ka fillu në Miell me punu, me mi, edhe unë që dhe 53-shin, se dera atëhera ka kanë në kryth. Shkolla fillore e para, që është fillu me 1920, ka kanë në Kosiq. Ka se ka me dhe shkolla Kosiq, dera në tërmet ka met, masene ka marrë me shkolla Kryus. Në tërmet e ka marrë e me shkolla Kryus. Omer Çobi ka ke mësues në atë kohë dhe ka përcjellë shkolla Kryus. Tërmeti 68-ës? 69-ës. Azit 79-ës. 79-ës. Se ju ka ditë 3 shkolla, ju ka ditë prej hera. Shkolla Kadërkohës së vjetra, shkolla Sokobinës edhe shkolla Kryus, çfarë që ka emrin tani. Me 1953 pra si thash,
është një miell shkollë, ata që kanë shkuar në Kryth, janë një miell, unë kam filluar shkollimin shkollor, kam filluar me miell që 56-ën, 57-ën klasën e parë, kanë 29.000 klasë parë. 29.000. Po, sot isha ditë që mora notat për nipin tem në shkollë, 3.000 për kretë fshatrit miellës, Bojkut edhe Kosicit, shkojnë miell vetëm 3.000 klasë parë. Që çfarë ndryshimit është shumë i madh. Mandaj pra, mos e kam kryer shkollën fillore në miell, jena unë në Kryth. Atëhera ishte në 2 klasë, klasa 5 edhe klasa 6 në Kryth. Mesi kur bëri hera se nuk kanë kënë të ura të rruga që atëhera, këna 3 herë këna kaput rrugën për me kalu me shku në shkollë, se ka kënë urët pa ka ditë me kaput projet. Po mirë si që ndroshje me veshmbathje, me... Nuk kanë kënë të mjetës i këna sëtë, për shambull, as kanë pas pusë, as kanë pas me opanga kanë kënë atëri që kanë shku në shkollë atëhera. A qadër kishi qadër, as qadër s'ka pas? Shumë, me struga këna kënë. Atëherë, qadër ka dalë shumë ma bolë, me struga kanë një leshit, edhe ose me thesë. Me kanë përredhë thesin edhe kanë këthyre shtoj për me shku në shkollë. Ma të najna, për shkollës Kryth, në kja kanë shumë ma afer, krasë me Kadërkollë. Jena unë në Kadërkollë 2 vjetë, edhe kena unë në përkohë Lulej të ne, i shqip shatë që thirët Lulej të ne, i në katolik, por këna shku shumë mirë me ta. Edhe për ty në këna pas shokë, këna shku në shkollë Kadërkollës bashkë me ta, edhe këna shku kam 7 kilometra me shku edhe 7 kilometra me ardhë. Nga mosha vogël, Haxhi Alia është interesuar të ndjekë shkollën e mektepit, gjithnjë duke pretenduar të bëhet një hoç në Katund, ku do t'i përkushtohej vendasëve të vetë, të cilët filluan në mënyrë masovike të shkolloheshin. Ishte drejtori Yunus Divani, ai që ngriti në këmbë anën e malit, i animoi dhe bëri një fushat kundër analfabetizmit, prej shtëpie në shtëpi. Askush nuk i arriti si ai të stimuloj popullatën të shkolloheshin dhe të delnin nga errësira shekullore. Por kena pas nërësi me shku në shkollë, pse nga kam direktori e saj kohë, Yunus Divani, ishte në mikprit edhe në mësot në uzote se si duhet bo sjellë kur vjen në shkollë, edhe si duhet bo sjellë kur nisë shpi për ma në shkollë. Në mësot në uzote shumë për atë punë, edhe mësusat tjerë kishin shumë regull, kishin disiplin, edhe na kishin moral ndaj mësusash edhe dhe gjithve. Kështu që vitin e kësa kam pas edhe djarin e hasë në shkollë, dhe shapshi, e kam pas e kam hasë halën brejsh, edhe shkoshë me najnë rëta, mirë po ta fillët me shku në shkollë me tep klasën e 7-ën, me shku me tep në brejsh, edhe për klasën e 7 dhe 8 jam shku në brejsh për Kosicit, se s'ka pas me tep në mjedhat hera. Se s'ka pas... Do me thanë që në moshën e feminisë ju e keni atë dëshiren... Kena pas dëshirë shumë për me vazhdu këtë nim. Po ka pas dikush në familje tuaj, a keni trashigua, po ju keni qeni pari? Vetëm i pari. Baba ka dash shumë besim, ka kanë besimtar, ka kanë morator, ka jetu në për njerës, e ka dash besim, ka pas njerës kontakt me njerës. Atër ka pas shumë njerës dëshirë me naj me njerës dishëm. Bile fetarisht, është e nevojshme shumë se kur vjen një dishëm, si kur se këni arrujt njerës, të setë të unë, me marrë dhe qa për ati, me pas kujdes, se qa kam fitur për juve setë. Ashtu ka kanë miku, kur ka arë të dikush, ka arë këshia, kanë neje, kanë bisedu, kanë tëna, se dhe kur ka dalë për fundove, i kanë di se qa kanë bisedu. Mungon e jo gjasat? Tesh mungon shumë, tesh s'ka biset, tesh ka telefoni me i hera, edhe s'ka biset, si e si ki punë, edhe nuk di qa ka pas. Sidomos, vitet e pas luftës ishin shumë të vështira, ku sigurimi i bukës dhe ushqimit për kafsh ishin prioritare. Ata që siguronin këto ishin familje pasanike, sepse shumica popullatës vuante edhe për kafshat goje, sidomos viteve të 50-ta, kur ishte vit zije, vit që do të mbat mend për nga mungesa e bukës. Dëshira ishte flakët për të regjistruar medresën, por në vitin e parë nuk arriti të regjistrohet për shkak të kufizimit të numrit. Në vitin e dytë, me 1967, regjistrohet me korespondencë për të arritur kushtin që vitin e tretë deri të pestin ta ndjek i rregullt. Kjo periudhë kohore për Haxhi Aliun ishte sa një periudhë e bukur, aq edhe vështirë, pasi çdo gjë vari nga kushtet ekonomike, të cilat ishin të vështira.
Mas e kam kry klasën e 8, kishte dëshirë shumë madhe më shku me medrese, por vitin e parë medresa që çova lutje nuk më pranonte për atë punë se shkolla nuk punote, nuk është paralele atë vit në Prishtinë. Vitin e dytë kam pas përse edhe 2 vetë tjerë kuadra, djali Molla Musës, edhe djali Molla Jakupit Izeti, pas Rahmet, edhe e Shrefi, edhe një djali tjetër Piselit ka kënë Daud Salla, por ai ka pas patkesi edhe me një herë vitin e parë edhe shkthy me shku, s'kam bujt me vazhdu shkollimin, se kam pas diçka në familje diçka. Baba jam e ka da shumë besime, ka taku, e kam pas Agjen, Recep Sylen, Recep Mehani, babën e Mines, gjyshin Amer Hodhit, e kam pas Agj, Recep Mehani, e nuk ka njerë shkollum me shkollë, por kanë mrit me vetë dijen e tyne, edhe kam shku, baba jam me te kam shku, e kam shku të Agje më përberam, më pa përberam, edhe aty ka taku Molla Musën. Recepi Agja ka pas një marazeze stane, kanë thonë, mi pa e ka hup dhe dijen, edhe kanë shku të Hoxha, e mi pa kur ka shku të Hoxha, kanë bisedu me Hoxhen, baba i ka thonë, që bo Mahlin? I ka thonë, së bo kërgja, a ke qenë me ta qonë medrese? Ka thonë, baba, a pëthu bate e punë, po të shërgjys vitorit, i ka thonë, me shku me korespondencë, me qu me djarën tem, me Shrefin, me Zetën e Molla Jakupit, me shku medrese. Kështu që mu bidhë baba dhe më thëtë që kështë me kanë bjerë shumë bire jam në këtë dëshirë ti, Molla Musja qanë unë s'moj më ardhë, se s'ka mundësi, kushtë ekonomike më ardhë, por mas i bjerë Molla Musja, a pa shkën të mete. Po si i thëmë, ku bëbohet e punë, kështu që i shkova e kaldova dajrës që i pashkoj të asit, e kena shku nërqenë, kena fitat natë, kena hyë të busit në 2 gjysë, të kërori që të gjamija Kry Pazarit, edhe jena njës me shku për Prishtinë. Por unë ishe i padalur, një herë më ishe nërqenë ma për para, se s'kena pas mjë... Si gjithë moshatarët e kohës, pa tjetër. Mjë, por edhe nuk ishe vesh, sa më vesh, baba më dha një carat që ka rujt, ja ka dha një rojtar atje që ka rujt, ashtu me shema, për me shku, me pas në shkollë me shku. Mjë, por, ose dishtë se, shë pa vjesh me atjeni me shku, por e more, e prandova, me atë që ka pas mësi baba me mu, i farendrej shumë, pas të rahmet shumë, që a shbo se bep, për me shku urdhi Allahu në vend, për me më shullu e mu. Edhe kena shku, kena mrit atë natë, kena bo prej Ulqinit, me autobus dërën të varë, për të varët me tren dërën në Podgoric, atëherë të të kretë që ka atëherë, e ma vorë, kena shku me autobus, me shku prej Podgoricet, me shku për Nikšić. Në ka zonë nata, Nikšić. Molla Musja ka bajt qalmen, kry, edhe i paraqit i taksisit me shku të i farë, kërshis ti, pika tërkollë, ka sem ka rezici, të është djarë ti ka artur në qëmë. Safeti e tonë tëni. Edhe i paraqit i taksisit i thëtë që, a mund është këtë adres me shku? I thëtë, po si jo, thëtë. Urna thëtë, i zvolë si pop, musliman si pop, thëtë. E thëtë edhe në qërnetini, në thëtë, në pyte një, kur e keni desh më këthy jo, me shku me tren për Mostar, për Terbin, Mostar, me shku Kosarajevo në ena. I thëtë, në 3 ore a kena trim. A i prepa i taksisti, edhe nuk i mullë pare kur gjo. Në 3 mas pisnatet, për nërë qamës, Hoxhës, që e kishte Hoxhën kry, në taksisti në poziti i pa pare, edhe në pruni, edhe në qaj, edhe në pruni prep në stacion të rrëri. Kështu që kena autu tanë ditën, edhe në ka zënë nata Mostar. Mu shok në atë kohë, më lati të urën e resë, a hotesh kur ishe me fpit me tepit me 2008, jam nale kam përrejtu atë u vend ku kam najon në atë kohë atë herë, si fmi. E pash veti që nuk jem maj, që asit, a unë i mendoshe se jam Hoxhë që në atë moment që kam shku. Se dishtë që e Hoxhë, se Hoxhë ka men të madhë shumë, edhe ka nërë të madhë me kënë. Por, ata që ishe darë, ishe ma të rriqën, këshin pa ma shumë, këshin jetën e kënë pa ma bukër e ma sanë. Edhe shkutën e tëne, mu më latë me rujteshë atyri, ka shku në Bashkësi Islame, Bashkësi Islame kanë prej të mirë, kanë dhënë të llorat, ka një këmish, edhe këmisha më kanë prodhu mu falet dëraj shumë atëre. E Shrefit, djarit Molla Musja kështë dhënë një shushkavac. Ka ka një shushkavac i hollat herë i jimë shtëni. Edhe jena, unis me na, me tren, me shku për Sarajevo. Këna më rrit 1 ora, mas pisnatet, a që ka pas miq Molla Musja, që e ka thirë për Bashkësi Islame,
mos caret e ka thirë miku në Sarajevo, e ka dalë, e ka prit 1 orë, ka prit stacion 3 miku. Kështu që kena bisedu, edhe treni ka përshë rrugën, kena bashku për Uzhic, Çaçak, Kralev, Rash, e kena mrit Mramin, Mitrovic e Besim Gashi. Pas 3 ditëve, udhëtim. E 3 ditë. Kena mrit e Besim Gashi, aty ne kena pritë, kena fit atë natë, taj, kena hangër, nadje, molla musja kanë aty, dhanëri ti e shref me Shkodë, ne ka fut makinë neve dhe ne ka shku në Prishtinë. Kur kena shku në Prishtinë, si të duk Prishtina? Prishtina shumë e mirë, për borë. Ishte toftë. Shumë, që mu thashtë... Ju sigurisht pa veshun si duhet. Me 18 janar, jena nisë me shku këtu, e kena bërë të kanë diku 21 kam harru se data e vërtet, kena mritë të tjeni, edhe kena shku, atë shku të në medrese, edhe nga pranoj direktori atë ishte Haxhi Reshet Osmani, direktor, edhe ka kanë për shtetit, ka kanë gullobi, kanë thonë, një që ka kanë përgjegjës për me pranu në shkollë atëhera. Se shteti ka pas lidhje, medresa ka pas lidhje me shkollën atëhera, edhe shkolla është darë pas lidhje me shtet. Kështu që më kanë pranu në medrese, por me korespondencë me dhënë pravimet, kështu që kam mësua dhe kam shku me një gjuhën me nxënësa tjera. Molla musja ja kam rritë, masi ka arë molla musja, unë kam nëjë në hotel, në Han, sajtak, si kanë thonë, Han, ishtë si hotel privat shtënej, e ma ka gjithë mëse një banes, e kam nëjë banes 2 muaj vetë. Por ftofti shumë i madhë, e bleva da dru për bo gjej, por muri ishte i bombi tulla shpillaut. Dritarja ishte e pa pikun, e pa rekullume, e mësë ne Idrizi, Qazimi, Jusuf Gjoko dhe Xhemal Draga flashin një banes bashkë të juot, edhe Qazimi ka kanë shpirt mirë shumë pas të rahmet. Qazimi tjenja kanë hoxhi mirë shumë, i sëqut ka kanë, e tonë 9 vjetë, 10 vjetë ka bëjtë që ka vdekë. Qazimi, edhe aji kështë një kërvet hekrit, a Xhemali që i flete me Dres dhe Mirin, e kështë një atë kërvetin 2 veç hekrit, a unë kërvetin jasim, dhe më që njerin kam, për më sjellën krah, për me fjetë, kështu që 3 muaj kërra fjetë bashkë, në atë lomë, 4 hire bo, 5 persona. Nuk ka kënë shumë letë më shkollu. Në atë vetë, temperatura ka mrejt ndime -21. Nuk e nishim në aftoftin, pëse atje nuk ka erë, nuk fryn era, por e nishim të busë të ora nadi, kur ushosh me shumë shkollë, në boshin si bora, si më kemi me sheqer njitëna. U mund shkolla me 20 qeshore është për shkolla vitin e parë, a mu mi të ashmenajnë probleme, a me mu ka nej Ramadan Gjoni pas të rahmet. 14 ditë. A që e parendrejshëm, Zotë jem shiroft, që më ka një mu aqe shumë aj, më ka në kuraje shumë, edhe më ka udhëzu për jetën time në pashtë, se aj ka kënë vitën e 4 medresës. Kishte të kufizuar ardhje në shtëpi, daljet, veshjen, çdo gjë duke kursyer në maksimum. Gjitha këto sakrifica të bëra ju shpërblyen, sepse arriti të kryej medresën në afat dhe të punësohet me njerë. Fillimisht në fshatin Bojk, pastaj ka shërbyer në Pistull dhe gjithë karrierën tjetër ka qenë imami i xhamisë së Millës, ku ka fituar një besim të madh të popullatës të kësaj zone, por edhe një respekt. Haxhi Ali Mehani është shumë mirënjohës për respektin që gjithmonë kanë treguar vendasit për te dhe për krahjen që ka pasur gjatë 48 viteve karrierë. Mëse i kam në përvimet, kam marrë në familje të tëni, edhe më kam prind, më kanë qu më Molla Brehimi se kështë nevojë zogë me pri, si kurse talebe, verës. Xhami zogësh, kam pri një verë. E mëse i asaj verë, jam këthy, edhe kena shku në shkollë, me një herë në Ramazan, Ramazani ka kënë me 25 nëntorë. Ka kënë Ramazani. Sa i mjanë bënë të data? Bikallon Zoti, historikisht të din, Bikallon Zoti Lëshanë hu, edhe kam marrë në Bajk, kam prinë në Bajk, me 67. Atëherë e kam fitu vetën bubesh, si kur se a gjithë shokët. Kanë një mu shumë, i farenderoj, edhe më kanë udhëzu se si me pas me kam për më sjellë si hoxh, se këna kanë fëmijë, Fildani
në fildan, se ka thënë pejgamberi alayhis salam, fëmia edukohet moshën e 7 vjeçare, deri në 10. Në 10 ka thonë me kap thupër mirah për me mësu, se kur t'i bën 14 ka thonë, atëherë i vjen diçka tjetër, qefi edhe e hub, nuk mund mos se drasa i fildani, fëmia që është moshë 7 vjeçare, deri në 10 mëson. Ajo ishte në atë kohë që mësose shumë, edhe ne gjoshe shumë se kishte dëshirë shumë madhe. I falenderoj shumë ata pa që rahmet që kanë dek, tjerë që janë gjallë, i falenderoj. Pastaj ne kanë shkuar në medrese, edhe kam formuar, jam regjistruar vitin e 2 i rregullt. Edhe vitin e 3. Arrin të rregull, tash i jep gjitha provimet edhe arrin që të shkosh i rregull. Kam shkuar vitin e 2, kam shkuar i rregull. Ishe shpesh në shtëpi? Shumë rrallë kena ardhur. Vetëm për Bajram kena ardhur Bajram. Se nuk kena mujt më ardhur se kur kena shkuar në shkollë, herën e parë që thash, isha kena shkuar me shkuar dimën, veç kena ardhur për Çakor. Ka kanë udhëtim pak më lehtë, kena fjet një natë, kena fjet në Pej, nadi kena hy autobusit në për Çakor edhe kena ardhur deri në Podgoricë. Kështu që ka kanë, domethënë vetëm 2 herë në çanda i dash më ardhur. Vitin e 4 kishte një problem shumë. Baba i kishte nis paret, pas rahmet. Për aset, por nuk kishim rrit mu paret për me marr me hangër se tonë ka 20.000 dinar ka kënë kohë. 17.600 ishin dash për me hangër me pi, a 2.400 dinar më kanë dash për me ble libra, fletore, basit. Mi për mundët e para, një farë shokët Jusuf Gashi, më thëtë, a dali më shqitë. Ku më shqitë? Punëtorë, thëtë. Po që më bëvanë, si me përbunu i thamur? Thëtë, që të diqatë më përbunu, diqatë. Dhe do me në treg atje, bu me ka eksul letrët në kry, kur shkom atjeri, tonë i shkutën, i blejnë, tonë punëtorët i blejnë, në met me 2-3 vetë atyne, i vjene i thëtë, atë një Serbi ishte, ditë e Shqipë edhe i Serbi, thëtë, me mi kalamaq. Po sa, 2.400 dinar. Me shku me mi kalamaq. Në ka fut makinë, në Fiat 1300, e në ka qu një 50 km për të Prishtinën. Kjo ishte dila ditë. Mi për, kur shku më atje, ku më dhe bashkënaka, sa kishim fillu me qitë lullë shtu asit, e shoqja ati Serbit, edhe e bia, ti mi kalamaq, për shati ishte shumë i madhë. A bishtë një shku, shumë. A i thëtë që, me mi thëtë kalamaqin, thëtë, edhe thëtë, mi mush, thëtë, mi bo thëtë, stop. Shtu që, në fillome, për mos kishe mi kur, kalamaq. Nuk di se me ndru këra. Ai dita, Jusufi dite me mi. Nuk fillaj më bo toka jeshen kretë. Kështu një, ti punu, i thamë në ti Jusufi që më më kryti s'moj. A i më thëtë mu lunë, jo. Nuk më pi havë që s'mushe, më kapit me të vërtet temperatura që s'moj. I thamë ati që më nëmkryti dhe i thëtë birit e me shku me marë dhe zhurë në apotek tableta për kry. Edhe a i shkaj, i prëni tabletat, edhe unë i piva tabletat, ata vjerë koha më hanë bukë, kështë i marrë ata zinkat për tamlit, për zinkat të ka i gati lidër tamel për shaq, me hangër, në hangë, më thëtë me hangër, i thamë më të smoj me hangër, i thamë në kryti, ata u qutën hangërën, masi ore, u qutën mihen, dhe si fillë me rahinja, më përshet më kryti, qëpa hangëra pak bukë, nuk mu shemë. Edhe, kështë që u qova një orë, pa amaru, shash që pa amarohet, u qova dhe ka pa dhënë shatin, edhe i dhe në më në paku letësh. I thamë një, o djelështa, mësë të papru nevoja, tha ti s'kisha artu. I thamë unë bre 1.000 dinar, pra. Ashtë 1.000 dinar, e thëmë, shur gjo. A i mu në 2.400 dinar, edhe ati Jusufi 2.400 dinar. Në ka që në mërtore me hangër, sa këra mujtë me hangër, me thonë, e kam thonë, o Zot, mësë më bënë rësë me tu për saj, se ishte pa mujtë me tu ushtële. Edhe Zotin më ka limu, alhamdulillah, edhe kështu që e kam kry medresen, mëse e kam kry medresen, vitin e 4, kam shku në pistoll. Se kishtë dëshirë Mollë Ibrahimi me më qu pak në ambjetin, me ndru ambjetin, për i bojtë. Edhe shkuar në pistoll të Ramaliti. Një familje njohur. Një familje shumë e njohur. Edhe e madhe. Edhe e madhe. 13 vetë bishin për natë në xhami. Më aty për ato vitet të Hilapi, vitet Kadri Maku, dish mëse Dautifi, ai ishte dervish atëre Shijet Nuh Selimi vishin në xhami, shumë atë ka kanë që ka mojt mend një muret Kanaçi. Ka kanë pas Shamir Kanaçi, i kanë patush, kanë thonë asaj, nas tyne, zijaja, tëne,
Kështu që 2 vjetit kam prind pjesën në Ramazan. 69 dhe 70. Do të keni shërby në Pisu, si keni kalu, cilat janë përshtypjet e juaja? Me qenë se këto familjet që i numruat, pak i shumë i njësë janë nga ajve. Shumë familje, ishte Ramazan, Ramaliti ishte diktator në familje. Me një kalë bardh, me një kalë të madhë. Edhe, ishte një farë Shaban Bojku, punote në Azden e Vizve, atjeni në Zogëj, e mje për e shko që Ramalitit, pa fërgan vë, mas i falmi në mizditen, pa fërgan vë, aja e nin, Ramja, edhe uret e shaq që uret e ja kap vët, ja hjath në prosh. I thët, qa pa bani, thët shoqës? Thët, po Shabani ishte i punu, thët, në Zenevizhve, thët, aji nuk i nëntët, shpiteme nuk ka me tu, duhet me inu, ose mas punojnë, shkojt hajnë këtë detët, ti mas që me hangë boka sësi. Edhe shto që nuk i qaj kërkush me hangër. Ati, kur pa vinë ata në iftar, ba me iftar, ata djertë ishin shëqyria pas rahmete, Cufi pas rahmete, Regjepi pas rahmete, tam pas rahmete, ata pishin dëhanë, për nuk e pishin dëhanë si të babs. Martu, me fmi. Edhe shto që, edhe fajrë dhe Shabani mas tyne, me vor. Edhe hamë e iftarin, mas i hamë e iftarin, shkume për xhami, vetëm me Shabani me shoqen e Ramas, tonë xhami. Kur u qumë se fërë, tesh, unë fletën në kërvet, Shabani në kërvetit për bimuri dhe dhejna, tesh më dhëdhëm qënë hoxha, e Rame më qënë hoxha, qunë se fërë. Shabani nuk i thetë. Më qunë se fërë, mi po atiri ka përqy shumë, edhe e du shumë atë punë, edhe një iftar bashin petla me kas në atë kohë, edhe në sifër bashin pachamor, por bashin edhe pilaf me kos. E u qunë Shabani, më thëtë më hoshë, ma qaj gjim vend të ne, u qunë sifër edhe e, pa që, me hongër, është që, kam thënë shumë i knasë, kur kanë shkullë, më thëtë Rame që, zdo ku shkullat me thirë, që ka me thirë sanë dhe burë i natë, ke me shku, aj që ka me thënë, hajde i natë kur dush, mas me shku. Kush ka me thënë, hajde nëse më Rame ose sante, ke me shku, për iftar. Kush s'ka me thënë, ke marrë të anë. Edhe shë që kam vepru, edhe më ka bërë për të ditë. Aqe kanë dash besimin ata që në të kohë qiqin push, kishte një farë Hasan Kurtit në Pisu që u mirëte me ata punë. Policia në bjerë mu ishe i ri, a nuk e njësha Serbisën, se njësha sa duhet, në bjerë policia si imam me kalëzu gjematit që zgudzemi qitë pushk. Edhe unë i kalëzoj gjematit që nuk gudzoj me qitë pushtëni, edhe asisoj të vazhdej. Mirë po, si mas të thoshe u gja, kur delimitën pi minare, se në bam, mundari policijeve më kapë mu, i thëtë Ramaliti, këj është hoqë, unë jem hoqëtash. Këj është kanë punë ti unë gjdo kush kanë përgjithsi unë. Edhe shtë që më liraj, më hanë kam kalu shumë mirë. Mëse kam kry vitin e 5, me drese, unë jam martu, me 4 korrek, 1970 ishin, me bashkëshortën time me leqen. Eshtë pi cekë vizve, pi millet, ka pas 2 vlazën, baba i ka vdek ma heret, nënën e ka pas gjallë dhera para 10-12 vjetëve. Edhe, një muaj e gjysmë mas marteset, jam punësu në xhamit Mellës, imam. Aty keni shërby? Aty kam fillu, edhe aty e kam marru për 48 vjetë. Fillimi ka qenë shumë vështirë, se njeriu i shiku hoxha shumë. Kur thoni i shiku hoxha shumë, çfarë mendoni? Shka qenë shumë mirë. I shprit shumë nga hoxha, ishte ashtë jetë një model? Por, mendoj që ka qenë rregull e punë, se edhe pejgamberi alayhis salam ka thënë që çdo kush është pasqyrë dikuja. Edhe çabani për deri ti është pasqyrë. Edhe poslovogja për punëtorët e tij është pasqyrë. Domethënë, çdo kush ka përgjegjësi për atë që besohet. Pejgamberi ka thënë një herë që ndaj, e ka armiku më i madh i tij e Borxheli ka thënë ty më të keq se ty s'kam pa në botë. I ka thënë këtë drejt. Kur ka ardhur e Bekri, shoku i tij i ngushtë, e Bekri Siddiku i ka thënë fytyrë më të mirë se ty s'kam pa në botë. Pejgamberi ka thënë këtë drejt. Shoku i ka thënë ja Resulullah, o Muhammed, si më kanë të dy drejta? Ai tha fytyrë më të keq se ty s'ka në botë. Ka drejt. E këtë fytyrë më të bukur se ty s'ka në botë, këtë drejt. Pejgamberi tha unë jam pasqyrë e juja. E Borxheli e pa vetën pasqyrë të më të keq, tha dhe mu i keq.
Abu Bekri, po vetëm pasyrta me të mirë, të tha edhe më i mirë. Për atë lidhë unë që Hoxha ka kënë pasqyrë, por unë ka zirë, ka pas asë ka kandidaturë në atë kohë për Hoxhën, që unë kishë kësullë në dorë, e ka mëndë selamet, që ma ka marrë selamin. Për e ka puqin atëherë me marrë selamin, dhe më thonë, asë ka pas, dhe më thonë. Mirë për një muaj gjysë, masi aset, jam puqur mjellë, edhe në atë kohë ishte mërë të veli Ramazan Gjafa, pas të rahmet. Mirë për një vit ma vonë, kishë rryma, nuk ishim rrymë në atë kohë në gjami tonë, si u qilë të dera, u fikëshin lampët me shim tërë. Edhe nuk ka pas beton e shtru bas për gjamë, vështë dhe ka kene pasës. E sëtë, mësë dhe një vjet e gjysë ma vonë, mësi jam përsu unë, ka rryma me 6 orë, 1972. Tonë gjemati e në qurë dhe i kënë kërdesu me një herë, me marrë rrymen në gjamisë, edhe kanë marrë rrymen në gjamisë. Kështu që me 1974, ka arë mërë të veli, Gjemal Velici, Gjemal Dyli, i thoi, edhe aji shkujdesu shumë për mirëmajtje e gjamisë, se gjamija ka 3 persona. Ka Hoxhën, ka Mjezinin, edhe ka mërë të velin, me ullhejqin e gjamisë, ullhejq gjamin, që për kujdesot për mirëmajtje e gjamisë. Mërë të veli e ka rolën kryesor për mirëmajtje. A Hoxha më në gjamisë, duhet me kanë mësus për mjotësit, edhe atë kam pas fatë shumë për atë kohë, edhe sot, dhe në moment e fundit që çdo kohë unë kam shkuar në xhami 1 orë e gjysmë para se me kanë marrë xhamaja. Kam hnu jasina, kam marrë këshilla, se ka nevojë njerëz për këshilla, se besimi në ton nuk lexohet, pak shumë lexohet, sa ka nevojë për me marrë këshilla shumë. Viti 1979 rrafshoi për tokë xhamiat dhe lutjet për një kohë janë bërë në shtëpi private, por me një angazhim të madh të fshatarëve, arrihet që në një periudhë kohore të shkurt prej 13 muajsh të ndërtohet xhamia dhe të vehet në shërbim të popullit. Nga ky tërmet, më shumë ka pësuar fshati Kalimanit, ku Haxhi Aliu rrëfen edhe për një ngjarje që ai ka marrë pjesë në ceremoninë e vorrimit. Edhe me 1979, ra tërmeti, me pa xhamia, pa xhami. U shkatrun të gjitha xhamiat? Tonë xhamiat të Osmanit janë shkatru, vetëm me nuk e di tamam sigurt, nuk jam se cila xhamia së Lis ka e parame, e pa shkatruar, por mastaj bën me mrapa. Xhamia populli e pastruar në xhamin, Taravit i kena falë, se Ramazani me i heri kena falë një shtëpi private të Hasim Smajli, e falenderoj shumë, përse nuk është një ditë për 30 ditë, mi prit musafirt, më dhonë kafe, më dhonë çaj, më dhonë biskota, pemë, në atë kohë që kena mikpritje, edhe për ata 30 ditë e kanë pastru vendin e xhamisë. Për Bajram e kena falë, Bajramin e kena falë në natyrë. Aty, sikur se këshilltari i xhamisë ishte Selim Veliu, u çu në kam dhe tha urdhën xhamatit që çfarë doni e bë, a doni me ka ditë xhamin. Tani e zanë për një herë edhe u çutën për me edhe pranutën, po çfarë me bë, me dal me lyp për Bajram. Sa të nimoj Zoti, dikush thotë me caktu, dikush thotë me caktu, por më pyesë që tha që s'kishte me kanë mirë me caktu. Po sa të nimoj Zoti dikuj, se ka ma vlerë e punë, edhe ata për të vendimin që me dhonë 50.000 mas me dhonë, e ma shumë. Mirë për, si kanë shkur një vend diko, e kanë gjetë për Bajram të pi alkohol. Atëre i kanë ardhë, i kanë thonë për me në një mu për xhami, ata ka 10.000 dinar. Ata ka kanë dy shokë bashkë, që sa thame që mëse marë njëri tjetër, i kanë marrë 10.000 dinar, dhe kanë shkuar dhe mësë të i kanë vazhdu. A njeri që ka dhonë 10.000 dinar në atë kohë, ka vu poqicat, ka prejtë me vu poqicat 84 kvadrat që ka pas xhamia, mi bo pa pare. O bo njeriu maj nëjmshem që një maj për më ka di xhami. E lidhe me këte që është gjë e madhe shumë kur nuk cakton, kur nuk ta vend dikush bashkë, se nuk caktohet ajo mirësia, nuk ka kufi. Se thot pejgamberi alayhis salam ka thonë, Kurani është dritë. A sadaka është mburoj për zemrën e xhenemit. Namazi është adhurim. Mirë për sadaka është që gjithmonë thotë që kjo që vogël u bona madhe. Kështë më shehën dorë ashek, dhe ata është më kërujt të mu të ashtrujt ty. E lume e që lep, ka thënë pejgamberi me djathin, e mas me të pa, majtë të qakidhan.
A shtash fatkeqësisht, ka shumë njerëz që krenarohen me te. A nuk duhet më krenaru, se kam plerë. Sidomos ta që kanë gatitur të shkojnë rrugë. Inshallah Zoti ka më shpërblyr shumë. Për ato që kanë dhënë se kanë dhënë njerëz për vendin tonë, por kanë dhënë jashtë vendit tonë, domethënë, edhe se ka pejgamberi 3 vetë vdesin, por nuk janë vdekur. Kush ka thënë? Ishte një investim shumë i madh. Shumë i madh. Se i thoya sa i thoi sadaka hijaribe për e pavdekshme. Me ka ditë një rrugë, me ka ditë një kru, me bu një pemë. Ka thonë bjeli pejgamberi ka thënë, edhe kjo se shak kiametit të ardhë, ka thonë vene pemen, se dikush e shfryzon atëri. Edhe mas e shfryzon, ka be pas vlerë të Zotit Xhereshanu për asgjë ke bu. Kush leni liber, ka thonë, ditë e një. Ka vlerë shumë madhe. Edhe, ka thonë, kush leni e vlatë. Ashtë i pavdekshëm. Thëj djali filanit, thëj nipi filanit, thëj besa filanit. E dhe më thonë, ashtë i pavdekshëm. Dhe më thonë, bili pejgamberi ka thonë, edhe punë që i bën djali, ose vajza për babën e nënën, kjo se nuk e bën me babës e nënës. Babë e nënën ka hajrë për ti. Se, thëjë bia filanit, ose i biri filanit, ose i nipi filanit. Më thonë, ka mirësi e madhe që kanë bote, ka shumë e madhe. Mirë por u ka ditë xhamia, elhamdulillah, pa ka ditë shpija të tyre. Edhe pi për fundimin xhamati, që dëre me bëj një gost. Po ko, mi po goste, në shtëpi private, shtëpi të Sadik Smajlit, aty të Hasim Smajlit, edhe me thirë, por me thirë kryesinë e bashkisë të Jugosllavisë, res, Haxhi Naim Abdiqin prej Sarajevit, edhe ata thoi po dhe i kena thirë dhe na kanë ardhur thirë resi, Haxhi Naim Abdiqin i Sarajevit me Fadel Imamovicin, kanë thirë dhe kryesinë e Malizi, Haxhi Idris Demirin, reisin e Malizi atëherë, kanë ardhur udhëheqët e fetar që kanë pi shtetit, që kanë pi shtetit të thirur, edhe udhëheqët fetar kishës do mivo prej Shëngjerit ka kanë, mësuesat, edhe të kanë pas musafir shumë, por di kanë pas fat që kanë shi, shumë i madh, por megjithëse kanë shi, edhe rrugës kanë si set. Rruga sa e punuar me krah punëtore pa mjete që jo se ta mjete, se ta mjete është rruga për 4-15 ditë është rruga. Atëherë kena filluar me 68-ën, të i punon rrugën dera që është përfundu sot. Edhe ala ka me kanë gjithmonë kujdes punë pase. Një kohë të gjatë ka mësuar fëmijët në mektep. Ai shprehet se ka mësuar mbi 400 fëmijë, por si arritje më të madhe, ai përmend ndjekjen e 18 grave që kanë ndjekur mektepin në vitin 1990 deri në vitin 1993. Më intereson përveç këtyre aktiviteteve, ju në mënyrë permanente keni marrë pjesë në mektepe, e përmendet që një ndër arritjet tuaja në karrierën tuaj i veçoni edhe mektepin që keni pas me femrat, me gratë. Mektepin, kam mojt mektepin për fëmijë, në për mektep me fëmijë kam rrit 411 fëmijë kam rrit. Për atyne mektepit tem kanë dalë doktorë, kanë dalë inxhinierë, kanë dalë njerëz shkollum, kulturum, që jam sot i nderuar edhe jashtë vendit punojnë, jonat më nderoj si mësuesi shpirtënor. Që kena mësu, pas. Për 1990 e 93-ën, 3 vjetë radhë i kam mësu mektepin për gra. Aja ka pas një vlerë shumë madhe, se nana, gruaja është nanë. Nana është ajo mësuesja e parë. Bile ka thënë pejgamberi xhenetin e keni në kam nanës. Se 3 vetë ka thënë pejgamberi shkojnë në xhenet me një qëllim. Edhe nana, edhe baba, edhe mësuesi. Që ata janë që me të hek keqen ty, edhe mu. Për atë punë që kam 18 gra, për ati me te, edhe Allah set kam gjallë që falen, edhe studiojnë, kam botet e mija që edhe xhamatlije, një për atyre xhamatlije që ka kanë kujdestare madhe shumë, ka dash shumë për atë kohë, ka kanë Feride Halili, ka vdek pas rahmet, që e ka dash se ka lëshu kur 5 ditë, se ka lëshu kur xhami deri që ka vdek. Tjetër gjë që më ka rrit autoritetin shumë, edhe du i falenderoj xhamatin, me 1996, për çdo tajtë mramje, edhe xhumë mramje kam qenë me akshamin për i Zotit Zotit pa pagesë.
Një përjetim i veçantë për Haxhi Alin ka qenë shkuarja në Qabe. Është një mision që ja kishte vurë vetes detyrë, por që për shkaqe materiale nuk ka pasur mundësi të shkojë. Këtë ja ka mundësuar Bashkia Islame në vitin 2006. Me 2006 kam kënë Haxh në Qabe, edhe sebeb për me shku në Haxh ishte bo Mollë Rofati, me Mollë Recep Liken, ishim të i puth qyven e pejgamberit natën e Kadrit, edhe më thëtë Mollë Rofati mu të lumë në, kush shëm Qabe së mjetë, kush? Mollë Recepi, Mollë Rofati dhe Mollë Alia. E tha Mollë Recepi dhe Mollë Rofati bala, unë nuk mujnë me shku, pëse? Nuk kishe bjete, se për me shku në Qabe, duhet me kënë njëri me i pas paret me shku, e më arë sa ka në 2.000 euro ka kënë atë hera, edhe me furnizu familjen për atë kohë që je këtu, me pas ata me lyp dikuje, me dhonë njëm dikush. Me furnizu familjen për ata 3 javë, 25 ditë që jërë atjeni, edhe me pas për vedi atjeni, edhe atë me shku Qabe. Cili është përjetimi juaj në Qabe? Unë kam shëtit shumë. Edhe Bashkia Islame në ka mësu për me shku. Këna kanë Sarajevo 2-3 hera, këna kanë Turqi 2-3 hera, këna kanë Zagreb. Këna shku, por me Qabe nuk ka për Qabe. Pse? Qabe është arsye, ka thënë Zoti Xheleshanu. Është vend i shenjtë. Se një punë, një vepër që bën Qabe ka një namaz, 100.000 namazë ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Një namaz me fal, 100.000 namazë ka. A shtëpia ku ka ditë Allahu Xheleshanu që ka thënë Ibrahimi me Ismailin me ka ditë për Zotin, edhe ka thënë Zoti Xheleshanu kur thonë, a shtëpia jam aja. E për atë se është që kush e kryen Qaben ka se thotë xhenetin, por me qëllim që besimtari duhet me kanë edhe pa shkuar në Qabe duhet me kanë besimtar. Por masi shkon në Qabe duhet me kanë ma besimtar edhe me përmajt atë për çka ke shkuti. Edhe i parasis tonë që shkojnë atjeni, që duhet me kanë i përullën, se besimi ka 3 shkallë. Ka besim, ka veprim edhe ka moral. Stoli, me 3 kam. Jo dini që është stoli. Stoli nuk rënë po mungaj besimi, po mungaj njëre kam, e rëzohet. Po mungaj veprimi, e rëzohet, po mungaj moral. Dhe më thënë, se Islami është feja, të cilë Allahu Xheleshanu e ka çu njerëzimit në përmes pejgamberit Muhamedit sallallahu për me besim, me veprim me moral. Dhe më thënë, vendi kryesor që ne ka bëu Zoti Xheleshanu farz, mos ja ka Qabja. Çdo namaz që falim për me drejtu Allahu Xheleshanu, me drejtu për me kry urdhën e Allahu Xheleshanu. E unë lësë Allahun të gjithë parasis, gjithmonë besimtar, që kam parasit edhe parasis gjithë një, që parja ma mirë që bëhet ndër një, parja ma mirë është që ja vazhdoj rresë për në shku në Qabe. Thëtë, para shumë, po kujnë para e bëjë shumë me bëjë makinë 5-16.000 euro, a jo në 4.000 euro me shku në Qabe, që e ke për kritje dhe, nuk ka thëtë Zotin Xheleshanu me shku për vjetë, njëherë njetë ka thëtë me shku në Qabe. A Qabe, për besimin islam, është sikur se shtëpia me plas. Kur e ka plasës, që ka shtëpia, ta mbron edhe themelet, ti mbron edhe morijet, ti mbron edhe mobilet ti mbron. Ashtë është Qabe, ka thëmë për besimtarin. Pra te, po thëmë, i lume e njeri që ka risk, se pa dhënë urdhën Zotit Xheleshanu, thë Zotit Xheleshanu Koran, pa dhënë urdhën Zotit me bojë gjos më të bëhen, por mi pas kujdesna për më bojë punë. E besimtarin duhet mi pas vetëm me vepra që në ka dhënë Allahu Xheleshanu, duhet mi pas kujdes për kryer të punë. Falenderoj që pra që isha pra për 2006 e dera që ka marrë për Qabes, e dera sët, edhe dera dilë mramje, se masën vjen imam tjetër në xhamin të Mjedh, dera dilë mramje, pa pare i kam shërby, domethënë 23 vjet kam falë akshamin për i Zotit. Por pse e ki po hoshti atë? Po, pikrisht pse? Po, pse kur thu diçka, ishe mirë, duhet më gëzo pse ishe e mirë. Unë kam bërë për atë që vinë në xhami, që thrasë zani, për marrë atë që vinë, kam verë shumë. Se thot një namaz që falë me xhamat, ka 27 herë vlerë më të shumë se me par vetë. Por ka pas vlerë edhe që ka në zanin, ka ardhë akshami edhe ka lënë punën. A ma vlerë ka pas e që ka ardhë. Pra të punë, e lësë Allahun Xheleshanu që le të vazhdojnë këtë tradit, kjo se nuk vazhdojnë, inshallah ka me ardhi ku për me vazhdo. Beti pak e pa shpjeguar, tërmeti vitit 1970, përmendet pak Kalimanin. E dim që Kalimani në atë kohë e ka pësu, të themi pak më rëndë se asnjë fshat tjetër,
Tha që keni pas edhe një xhamatlije diçka, çfarë ka ndodhur? Në Kaliman, Tërmeti, ushtima ma madhe ka kënë malin e Kalimanit. Se kur ka ra Tërmet, atë ditë njadje, në 7-15 minuta ka kënë Tërmeti, çdo gjë ka kënë tim. Unë kam pa shpinë që ishtë qilë, edhe shmydhë. Ka shku, kam pa dritë, ojë manë. Edhe ka halë, babë mori ishë pashkan ditë. Këj morë, babaj me ka ditë, 50 centi ishë. Edhe raset e fort, alhamdulillah. E kena bo me remet, e kena ma vonë asit. Por Kalimani ka pas tymi, ka vazhdu tymi dhe ma vonë, kur dha lajë me i hera, se tonë kena pas frikë. Njerëzit të friku, aqë shumë, se ka kënë ushtima shumë e madhe. Edhe u dha lajme që Ka hup. Ka shit mali Kalimanit. Ka ratyp gërë për malit. Kur thojnë që edhe ka vdek, në rije i broqë, i shoqe Haxhi Mehmetit për Kalimanit, por e kam shu, kanë marrë atje, kanë shu dherë në rrugë, t'i shku në Peqerisë, edhe ka vdek, kanë këthy. Edhe jena shku, kur kena shku, atje të shpia, këtë që ngrehi i qadër në nesrën, kush se plasën, i shojmë që ka plasë Toka. Per asë sa kena shku sa kena në ne, ishë bëjë shplak. I kena vorros, të jitë për shku prepë atje, të familja atje, ka ecë ishë bëjë 2 plan. Toka, që për 3 ditë ka fillu me ecë, shpijat me shqit, me ecë, edhe, po ata shpijat që kanë ka ditë në tërmetën e 68-ës, që kanë pas pak beton, ata kanë lujtë në sjallë Toka se njërën, por nuk kanë hupë. Ata që ka shqit Toka ka hupë, 18 ditë ka ndaj një mushkë në dhej. Ku? Në tokë, ka shqit, ka shpije vjetër edhe ka hupë Toka. Edhe ka me gjithë shpije, me gjithë aher. Se atër ka kanë shpijet, ka kanë edhe aher që kanë gjatë e gjalla. Naltë kanë jetu njerës, poshtë kanë jetu naher. Naher. Edhe mirë për e ka kanë mushkë Hari Libroshit i kanë thënë për Kalimanit, është gjallë i djarit i Fadelit, thënë për atyri. Edhe pri plazit që kanë vetëm plazi ka met, ishtë dukë që ka pënert, a Toka ka hupë krejt, i kanë qitë me hangër 18 ditë mushpi, i kanë shu me hangër, mas 18 ditëve e kanë zjarë mushën me kanopë, e kanë qunë qërdak një herë, mëse për qërdakut, e kanë zjarët dhe kanë hedhë jeshtë. Kështu që mas nej Kalimani u shpërngull. Ulen të shkolla krys aty një kanë nej disa kohë, dikush ka shku në Këndërkohë, dikush ka shku në Tivar, dikush ka shku në Mërqen, sot Kaliman vetëm jeton 2 gra. S'ka kërkush gjallë. Jeta në fshat është e bukur. Është një tjetër frymë, sepse përveç që mund të punosh në punë të rregullt, të jepet mundësia edhe për një biznes të veten, por për fat të keq, fshatrat po boshatlisen dita ditës, po iken truri këtij vendi. Është një fatkesi që po bëhet dukuri në troje shqiptare. E para gjë që e ka bën këtë është shumëzimi. Në fshatin tem, tëni, baba jem ka pas thash 6 fëmijë. Agja 4, agja tjetër 6, tjetëri 6. S'ka pas kush në 4 fëmijë. Tesh, trit mendoj më vitë shumë keq, edhe shumë herë ka thënë që rrisun në Allahu është një, se Zoti ka 99 emna. Emni më i madh është Allah, që e njohim gjithna, Zotin e shanu. A një emën për 99 emësh e Razak, furnizues. Zoti furnizon. Ai që ka jetë, ka dhe rrezik. Ai që s'ka jetë e vdes. Atesh njerëzit mendojnë për muan besimi. Mendojnë njerëzit se tani se e man baba dhe nana uladi. Pa hi keq edhe ta baba tonë për hi keq. Por ne Zoti na ka furnizuar Allahu dhe shanu. Na ka dhënë Zoti dhe shanu. Ata kanë menduar vetëm për me pas. Se unë thash që pasonia, shëndeti edhe vladi janë pjesë e jetës, kënaqësi, se ka thënë pejgamberi selam. Kush çohet nadje, vet shnash ka pështu, ka thënë. Kush çohet nadje dhe ka familje shnash ka pështu. Kush çohet nadje dhe ka më hënë radit, ka pështu, ka thënë. Atash njerëzit mendojnë me radit djalin shtëpinë, ose vajzë shtëpinë, ose nipit shtëpinë, a çadi ku ka rrisun djali. Atëherë edhe migrimi ka filluar me bë. Një era 15 shtëpi to. Kosiç, por 15 janë bolla jashtë. Na ka ikë para 4-5 ditëve, na ka ikë një kolegu jem më i ngushtë, koshie më i mirë jemi, një dietari më i madh i këtij vendi tonë, doktor Haxhi Shabani.
Për fatkeq. Fatkeqësisht. Edhe kolegu jam. Edhe kolegu juj. Që e përshëndesim, do shta na shef. E përshëndes shumë. Unë i kam thënë atë natë që na këna nëru si kojshi, por të kam nëru dhe si djetar, na më mborë me krenëru me njerë si jo në shkollu. Ka thënë pejgamberi alayhis salam, ma mirë me vdek këtë katonës me vdek i djetar. Mirë po, tash të na shumë pak nërohet dija. Dikur dija është nëru ma shumë. Unë e kam pas dhanër Gjevdet Hollin. Ka pas e minin e falenderoj, edhe përshëndes. A kur e kam taku, soni kam bletur një motor me 74-ën, më ka ndihmu një kojshie jam të jenës në Stradini, ka blej për para me dhe ka blej motorin, e më thëtë mu që me bledet e motorin. S'kam pare, bashkë të në për paret. Edhe falenderoj, ka në shku ka blej motorin, bashkë me te, edhe e të kaj Gjevdet Hollin, mësus, si mi thanë të shumë, dhanë rëkishe, Gjevdetin. Mi thanë Gjevdet, mi të marrë. E të shkollat, ajtë fidal, pite shkollat e dërkohës aty, rruga së Rubinë si ishte atëhera pa asfalt, po me zallë. Ishte këshin pruta zallët e përbri, e unë ti menu, si mi thanë të shumë, a mi thanë Gjevdet, a mi thanë mësus, për mi grumbës zallit, e unë me matarë nërë kam Gjevdetit. A le qa u bërgjë? A me të kazu qa u bërgjë? Ti menu, si me të thanë, a me thanë mësus, a me thanë Gjevdet. Tha, a le ka darë, pa je vrabë marrë, u vrabë. E ka po matorën edhe i ka shkova, dhe më hanë, asat nuk nërohet mësusi shumë. A mësusi është gjaja ma shtrejnë. A bili pejgamberi ka parasysh që ka thonë, kur vjen një djetarë në katon, ka thonë me shku me naj me te, me marrë dije, me mësu. A sidomos i riu, tesh shumë keq, vjen shumë keq, se dikur kanë shku, edhe kanë naj edhe kanë bisedu, tesh si shkanë mik, dikur ka telefonin, edhe me i hera me bisedu. Bili e kam nipin tem, si kanë në zbi islami, ka kënë në Amerikë, i shala bjerë shnash, ishtë njësë me arë tash për Amerikët, për Chicago's, ka kënë i darës më atje. Para 4 vjetëve, përshë i përcjell, edhe dërësa ishte parë djali jemi dhe dhëndër i ti, bisedu më knasme, sa arë djali edhe dhëndër i ti, ata i zorën telefonet, edhe u thamë tash, unë pa qohë pa dalë, natën e mirë, por pa të arë një parësi. Përshkanë në Amerikë, edhe blenja 5-6 telefona bjeri që ka me të dashtë ty, kur vinë misë me dhëmë për telefon mire. Sa i përket raporte me konfesionet tjera, a i veçon raportet e mira që ka pasur gjithmonë me banorët e konfesionit katolik në Lulej. Ishin gjithmonë së bashku, si në gëzime, ashtu dhe në morte. Një tregues i mirë i solidarizimit mund të jetë asfaltimi i me shumë se 3 kilometrave rrugë me asfalt ditëve të fundit, ku u tregua një solidarizim pa parë, grumbulluan kështu mbi 200.000 euro dhe në baza vullnetare ndërtuan rrugën që lidh 3 fshatra në një kohë rekorde të shkurtër. Mi intereson si vlerësoni raportet ndërfetare? Jam shumë i kënaqur një herë me udhëhecët e Partisë Islame që kam pas qështë të Molla Ibrahimi, me Molla Regjepin, edhe me Molla Ali Bardhi, por edhe me kolegë tjerë ndërfetar, edhe ata ortodoks, edhe katolik, ne kena pas shumë fat. Mi pas të një kojshit katolik, kena pas probotina, kumar, militesh e kena djalin e një kojshit stoni, Anton Luricin, djali ti është në studim e siper për prift, edhe kena marrëdhënie të mira shumë në ran, edhe në raj, edhe kujdesohet për se ishim t'i varë një të bim, e thët jem kojshia, jem ishtë Hoxhalia, edhe unë është më boni vedën më shku të rejatini. Kena marrëdhënie shumë të mira, sidomos vendi jonë, shoqe gazetare, Hatixhe, e kena pasë dhe gjithmonë mineru të huj ma shumë se vetë. Edhe alasët, një të bim, këtë që shkojnë, një të bim, kjo se vjen një huj, na mi herë përdërim gjuhën e huj, se përdërim të huj. Po pse e bëmë te? Pse kena nërë nga për te. Respekton. Kena dhe respekt për te. Për atë punë dhe më thonë, kë vend ka pas dy gjanë ma shtrejta që ka pas mikpritin më të madhe. I ka mikprit, ka kënë dasha mirë, edhe kena pas fatë në këtë vend, na që s'kena pas të hujt. Se barbaki dhe ishte, kur ka të hujt, njerur, se nuk mund për këtë gjithë mund jemi si qertë.
në bisedë. Haxhi Ali Mehani, një burr tani në një moshë të konsiderueshme, por me një memorie të pa imagjinuar, flet në detaje për përvjetimet e tija në jetë. Ka shumë të arritura, por ai gjithnjë tregon modesti, me çka edhe karakterizohet ky protagonist. Ai, me bashorten e tij Meleqen, jeton në Kosiq, me të cilën u kurrizua në vitin 1971. Ai ka 2 vajza dhe një djalë, Nipa dhe Mbesa, me të cilët kalon kohën e lirë. Haxhi Alia sapo është pensionuar, pas 48 viteve shërbim të komunitetit musliman të anës së malit. Në fund, ai falenderoi reisin e Bashkisë Islame në Maltezi Rifat Feziqin, duke përfshi këtu edhe shokët e tij të rinis dhe ata që e përkrahen gjatë gjithë punës së tij. Më vjen keq që sigurisht ju ka mbet pa thënë shumë çka. Një orë kalon shumë shpejt, jeta shumë e gjatë, nuk mund të përshkruhet në këte minutazh të dedikume për këte emision, por pa marrë parasysh. Unë ju falenderoj shumë për këtë intervistë, për këtë rrëfim të jetës tuaj. Ju uroj që ditët e pensionit t'i kaloni sa më mirë, të mbaj shëndeti, të keni familjen e gjithë shëndoshë mirë dhe falenderit që keni nda kohë sot për neve. Edhe ju falenderoj shumë që keni bërë këtë mirësi, se i parasis gjithë tritë që në të arshmen, edhe të reja që bemet trashëgimia në tri. Mas me menu për plaku, se plaku është si shkrimi në laqë. Sot ka, plaku shumë bjen edhe shduket. A tritë të apartojnë 30 si shkrimi në gurë. Edhe bile pejgamberi ka thonë që me vazhdu jetën 30 është maj mirë se sa e plakut. Për atë punën që e bën 30 ka me pas vlerë se edhe për plisi. Ju falenderoj juve shumë. Ju dëshiroj jetë gjatë dhe lumtë dhe juve, edhe familjes juaj, inshallah përparoni e lulëzoni. Edhe shoku që në ka përcjellë me kamerë tu, i rroj shëndet edhe përparem. Faleminderit shumë. Pra, miq të dashur, do që të kështu edhe një emision Portreti, këtu nga fshati Kosiq. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar, takohemi sërish të hënën brëma, në të njëjtën orë, pra në orën 20:30. Deri atëherë, mirëmbëjtje.